Partia Demokratike i kërkon kryetarit të kuvendit Ilir Meta ndryshimin e programit dhe të kalendarit të punës së komisionit të posaçëm për dekriminalizimin. Kreu i këtij komisioni, Oerd Bylykbashi, shprehet në letrën drejtuar kuvendit se mos realizimi i këtyre ndryshimeve do të bllokonte mbledhjen e komisionit të posaçëm dhe de facto do të bënte nul funksionimin e tij, çka do të ishte shkelja marrëveshjes së 24 dhjetorit mes forcave politike. Bylykbashi shprehet në letër se në programin e punës së kuvendit dhe kalendarin e punimeve janë përcaktuar si struktura përgjegjëse për shqyrtimin e tyre, Komisioni Parlamentar i Ligjeve dhe Këshilli i Legjislacionit. Partia Demokratike kërkon që në programin e punës dhe kalendarin e punimeve të kuvendit duhet të përcaktohet si struktur përgjegjëse për shqyrtimin e dy iniciativave, pikërisht Komisioni i Posaçëm për Dekriminalizimin. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike, siç dihet, ka propozuar për shqyrtim dhe miratim në kuvend dy iniciativa ligjore, ndryshime kushtetuese dhe ndalimin e ushtrimit, zgjedhjes apo emërimin në funksione publike të personave me rekorde kriminale.